Përshëndetje Flowers Family, po flas me së shumë të ulët sepse kam bebe në gjumë dhe thash unë një video sërse e bëj shumë të gjatë, kështu që të përfitoj dhe të nxjerr vlogun e videos sepse të gjithë më kanë pyetur pafundësisht shumë. Bebe ne kam lënë nga dhoma me Florent, pas kam paruar. Dhe është e dyti që po pi për sot. Ka vetë një pikë. Ska gjë. Vazhdojmë shpejt e shpejt me të gjitha pyetjet që kam marrë, shpresoj që ti mbaj mend të gjitha, sepse plani ishte që ti shënoja diku që të mos haroj asgjë, por që më mirë të haroj ndonjë gjë se të mos bëj video fare, siç ndodh zakonisht. Sot ka vetë kam bërë dhe thonjë, ti kam bërë kështu. Sepse për pak do nisim me pushime. Për pak ditë janë shumë e stresuar, sepse nuk e di se si do reagoj bebi, është hera parë që do udhëtojmë dhe nuk e di. Inshallah nuk qan shumë. Nejse. Filloj me vlogun e lindjes, më keni bërë pa fundësisht shumë pyetje. Dhe asu nuk di se nga t'ja filloj, se aq shumë pyetje kam lënë pa u përgjigjur, se që tani asu nuk di nga t'ja filloj. Gjithsesi. Kam pasur pyetja parë ka qenë a e kam lindur vet apo me lindje cezariane. Beben kam vendosur që ta lind vet, do me thënë beben e kam bërë vet. E kam bërë vetë. Jo se ata që e bëjnë me cezariane se bëjnë vetë, vetë e bëjnë të gjithë, po që e kam shtyrë vetë, në fakt fjalë. Ka qënë, nuk e di. Gjithë momente, ja, se jam e fort, ja, po se unë, se e bëjnë vajzat tragjike, se ato as depilimi nuk e drojnë dot edhe ulërasin, bërtasin, po ato ja fusin kotë, më besoni nuk ja fut kotë asë njeri. Kam paraqyquar njerëzit kot, sepse njerëzit që më thoshin do jetë e vështirë, është ashtu, është kështu, se janë sa pa fuqi që janë këta njerëz, nuk është fare kështu si thon këta, po këta e bëjnë çdo gjë tragjike, se varet si e përjeton dhimbjet, më besoni. Ti vet janë katastrofë të tmerrshme, por që të gjithë më thoshin që pasi ta lindësh i harron dhimbjet. Në fakt nuk është se harron dhimbjet. Thjesht nuk përjeton më dhimbja. Qetësohesh edhe kaq, sepse pasi lind nuk ke më dhimbje, kaq me pak fjalë. Pasi lind nuk ke më dhimbje. Ka ndodhur kështu. Do ju them edhe diçka shokuese, po do ta them gjatë videos kur të bjerë muhabeti, nuk e di se si do ta lidh, po do ta lidh këtu do ta them. Kam parë shumë, sepse kam qenë e fiksuar që të lezoja shumë gjatë lindjes. Kjo këtu, që e shikoni, është një freskuse, nuk e di pse është e shtrëmbur, por është e shtrëmbur, nuk duhet ishte e shtrëmbur. Gjithsesi. Gjatë lindjes, shikoja shumë video në TikTok, lezoja shumë në Google, shikoja shumë në YouTube e tjerë, që të merja pak informacione. Dhe më besoni që në TikTok ka shumë informacione, në qoftë se dini anglisht, do me thënë, sepse në Shqip nuk besoj se ka. Por në anglisht ka shumë. Dhe lexova që kur haje këto hurmat arabe dhe kur pije çajin e gjetheve të raspberry leaf tea, quhet raspberry leaf tea, se di si quhen raspberry në Shqip. Gjithsesi kërkoni raspberry leaf tea edhe gjethja e këtyre raspberry, që janë këto... këto blut më duket, nuk di ta shpjegoj. Dhe kam pirë këtë nga java 32 e shtazanis dhe hurma arabe kam grënë gjithmonë dhe thoshte që në që se pi dhe ha këto, do kalosh në lindja shumë të thjeshtë. Dhe mua më ndodhi kjo. Jam quar nga gjumi, kam djerë dhimbje, po jo shumë të forta, dhimbje të buta dhe ndërkohë që kam vazhduar të flej gjumë, me thënë kam qënë dhimbje aq të lehta se që kam vazhduar të flej. Dhe jam quar në orën 12. Në orën 12 shohem që të... Jo, në orën 12 shohim nga gjumi, rri në telefon 1 minutë ose 2 minuta dhe ndjeva që më plasën ujrat. Çohem direkt, dal nga dhoma, se doja që të bëja krevatin pis. Iki në korridor. Në korridor pastaj më kanë shpërthyer ujrat. Dhe më kam marr direkt spitalin në telefon dhe i kam thënë kështu kështu. Ka qenë ora 12. Spitali më tha që hajde në spital në orën 9 të darkës. Dhe mat dhimbjet. Atëherë dhimbjet, kur je gati për të lindur, maten, do me thënë, mat orarin. Sa kohë zgjasin, do me thënë, nga njëra tjetra, do me thënë e zëmë. Kam dhimbjet tani?
për sa kohë do zgjasin, do pushojnë dhe pas sa kohë është do flenë sërish. Do me thënë që se kam dhimbje tani, e shënoj sa kohë zgjat, e zëm një minutë, se ka që më zgjasnin, ndaloje, 5 minuta më ka ndaluar mua dhe pas e zgjasin prap nga një minutë. Kur është kaq, besoj se jesh shumë, jo besoj, po jesh shumë afër për të lindur. Dhe nga ora 12 deri në orën 2 më kanë zgjatur çdo 5 minuta kisha dhimbje nga 1 minutë. Pas orës 2 deri në orën 5 i kam pasur dhimbje çdo 3 minuta nga 1 minutë. Dhe i kisha shumë të forta. Imagjino, kam filluar që të ulëras në shtëpi me të madhe dhe kam mbyllur dritaret, dyert, të gjitha që të mos dëgjohesha sepse e kanë dritare nga ana rrugës të dhomës dhe thash do të trëm njerëzit se këta të pallatit të paktën e din çan po do, po njerëzit në rrugë do thon ç'a ka. Edhe po. Më bëri stop truri. dhe i marrë në telefon spitalin në orën 5 e gjysë dhe ju them që kam dhimbje shumë të shpeshte dhe shumë të forta, duaj që të vinë në spital dhe më thonë ato, ok, hajde në spital të shofim sa je hapur, që të shofim a do bësh do të lindin apo jo, po ki para asysh që mund të të dërgojmë prapë në shtëpi. Ok, në regull, iki direkt në spital, marrë çantën me vete, gjërat me vete, i kisha të gjitha gati, dihet, se isha në ditët e fundit do me thëmë për të lindur. Dhe kur ikin në spital, kur më shofin, kam qënë e hapur 9 cm. Do me thënë, për 1 cm isha gati që të lindja, dhe ata në spital janë habitur, kanë thënë, e ke duruar të gjithën këto vetën në shtëpit, i thash, po, më thënë, po pse, i thash, po sepse juve më thëtë hajte në 9. Thënë, wow. Do me thënë që ndë njëherë dhe doktorët gabojnë në këto parashikimet e tyre, dhe unë shëqyr zotit që e njoh veten, e njoh trupin tim dhe kisha marrë mjaftu shumë informacione që ta dija se kur isha gati për të lindur dhe e kuptova që isha gati për të lindur dhe vajta në spital. Në spital, dhimbje të mërshme, dihet, nuk ishte fare si në përfilma, i me futur në një dhomë dhe thjesht rinim, masnim dhimbjet e mija, duronim, ju thash të të më bënin epidural, sepse i kishte dhimbje e shumë e fort, dhe që sa vajta madhe ju thashtë duha të bëj epidural, dhe nuk më bën epidural. Më kanë bërë diçka tjetër që më thanë është me fort se epidurali, po me atë më mashtruan, sepse ajo me qëtësoj gogja, nga ora, më kanë bërë atë në orën 7, nga ora 7, dherë në 8, kam qënë me e qetë, nuk kam djerë asgjë. Nga ora 8, kam filluar prapë dhimbje shumë të mëdha, dherë në 9, dhe në 9, kam qënë gati që të lindja. Dhe kam lindur rreth orës 10 sepse nuk doja që të, jo që nuk doja që të lindja, po kisha shumë frikë që të shtyja beben, edhe thjesht ulërisja dhe doktoresha, infermieret më thanë që ti kot ulëret sepse nëse shty nuk ndjen më asgjë, ndërsa duke ulëritur ti nuk po bën asgjë. Dhe në momentin e fundit, kur para se të lindja, ato tek ekrani aty po shikonin edhe ndryshuan ato gjërat, nuk e di diçka. Edhe kur e pash, mendova si kishte ndonjë gjë bebja, se më thanë tani do shtysh direkt. Dhe thash, o zot, mos po i bën ndonjë gjë bebes dhe shtyva dhe linda për 15 minuta. Pastaj dhe thash, o zot, po pse s'kam shtyrë më përpara sepse nuk qen nga fare e dhimbshme. Dhe kështu, pastaj lindi bebja, ka lindur në orën 10:44 të natës, në datën 18. Tani, ajo që doja që të thoja, nuk e di, po mua më dalin ëndrat. Jo gjithmonë, po shumicën e kohës më dalin. Dhe ditën që kemi bërë gender reveal, kemi marrë vesh që është djalë, po unë gjatë gjithë kohës kam menduar se bebja është vajzë. Dhe para se të dija gjinin e bebes, kam parë një ëndër, sikur kam pasur bebe në dorë linda dhe nuk kam pasur rroba për t'i veshur, sepse unë e dija datën e lindjes në datën 21. Dhe kam lindur 3 ditë më përpara në datën 18. Dhe kam parë në ëndër që ishte djalë dhe që ka lindur datën 18. Dhe kur ka, në gender reveal kur kam parë, unë kam menduar që ishte vajzë. Duket se do e kam thënë diku, ndoshta në Instagram diku e kam thënë. Unë e dija se ishte vajzë dhe ishte djalë. Dhe kur doli që ishte djalë, e dija që do linte në datën 18, do me thënë e kisha një parandjenjë që do më dilte ëndra. Dhe atë natë, në datën 18, në orën 12 të natës,
Kam vajtur, kam bërë dush, kam rregulluar flokët, jam përgatitur, i kam përgatitur të gjitha dhe me mendjen time do lindja të nesërmen. Dhe ashtu ndodhi. Doli ëndra, nuk e di, shumë e çuditshme, por që kam pasur, nuk e di, një lidhje me bebën ose nuk e shpjegoj dot. Dhe kaq. Video të lindjes nuk kam, nuk e besoj se kam. Edhe në qoftë do kem, përtoj shumë që ta bëj edit videon, thjesht kështu siç do ta, siç po e filmoj, kështu do ta postoj në YouTube, jam e sigurt. Dhe jo që përtoj. Përveç që përtoj, nuk kam as kohë nga bebja, sepse çohet, këto ditë ka filluar që të qaj pak më shumë dhe problem. Pastaj, çfarë më keni pyetur tjetër për lindjen? Më keni pyetur për në spital, kam ndenjur 3 ditë. Ka qenë hoteli spitalit në fakt dhe aty më kanë mbajtur sepse më kanë bërë analizat e mia, analizat e bebes që i kanë bërë një matjen gjaku një herë. I kanë bërë një analizë gjaku, domethënë, që të shikoni për disa sëmundje që nuk dalin në shtatzani të bebes, që nuk kishte asnjë problem, i kontrolluan këmbët. Nuk e di se çfarë është një sëmundje me legenie, diçka e tillë që i bëjnë të gjitha bebet dhe ajo ishte në rregull. I bën matet e veshëve, i pan syt. Këto gjëra do me thëmë, po e linë në ditë pak të ndara nga njëra tjetër, një ditë kjo, një ditë ajo e këshu. Kanë kontroluar mua, më kontrolonin tensionin, kontrolonin peshën e bebes, do me thëmë, 3 ditë kemi qenë në spital. Më kanë mësuar gjithashtu dhe se si ti e pje qumë është bebes. Ata më kanë zirë qumështin e parë, sepse unë nuk dija. Gjithsesi e dija që do më mësoni në spital, se po ta dija që s'do më mësoni, do kisha mësuar, dihet ajo pun, po duke qënë se e dija që në spital do më prisnin të përgatitur për të më mësuar, thash të e mësoj në spital. Gjithsesi info kisha marë. Atëherë, për ushimin e bebes, po flas dhe për këto, bebe në ushej vetë, e kam ushqyer shumë pak në fillim fare me qumësht formul, duke menduar se nuk kisha mjaftu shumë qumësht, por pastaj një këshilluese laktacioni më tregoi që nëse doni kërkeni në Instagram, nëse keni nevojë, quhet hapësira e zamirës dhe më tregoi që unë masja me pomp, por që nuk matej me pomp qumshti si duket dhe thjesht isha konfuzuar unë, ndoshta ka të bëjë që kam implante, nuk e di, po nuk e bëj dot, nuk e nxjerr dot qumshin me pomp me pak fjalë. Po kjo do të thotë që bebja nuk ngopet dhe që nuk ka ushim dhe ja kam stopuar formulën, nuk i kam dhënë më, sepse s'është e kishte të nevojshme, do të thotë thjesht po e ushija më shumë se ç'duhet. Pastaj tjetër për çfarë më keni pyetur për lindjen? Për beben, okay, po them. Bebja ka lindur e gjatë 49 cm, ka lindur 3,825 kg, por pas 3 ditësh i humbi, nuk e di sa gram, kishte humbur 300 ose 400 gram dhe pastaj ka marr me kohën, ka fituar prapë ato, është diçka normale që ndodh. Për në spital për beben, që më janë dashur vetëm disa rroba për beben, më janë dashur Bebelina kishte spitali, më janë dashur letrat e lagura normalisht për beben. Ka që më janë dashur për bebe në fakt, së më është dashur gjë tjetër. Batanijet e të gjitha këto na i kishte spitali aty të gjitha dhe gjithës unë e kisha marrë me veti një batanije, ja hodha, po kuptova që aty në spital ishin shumë të mira, këshu që s'kisha nevoj që t'i përdorja. Dhe këshu, do me thënë, të keni para jush një vajzë blogere që duke ndoshta thjesht një blogere, por që lindi një bebe 3,800 gram vetë, pa epidural, pa asgjë, dhe sot e kësaj dita akoma nuk po e kuptoj se si e kam bërë beben. Po them edhe pak për peshën time, për trupin. Gjatë shtatzanis kam shkuar 69 kile nga 56 që jam, dhe logaritet që kam shtuar 13 kile, por në qësë logarit që gjatë shtatzanis në fillim i humba 6 kile, pra shkova 50 kile nga 56, shkova 50, dhe deri në fund që kam vajtur 69 kg, i bie që kam shtuar 19 kg. Dhe kam tek barku, se tani jam ulur,
Tek barku më janë krijuar, nuk janë stria, po është lëkurë që është varur dhe po përpiqem me maksimumin tim që ta rregulloj me vajra. E di që do më pyesni për vajrat, kështu që po ua them. Përdor bio oil, vaj bajameje dhe vaj argani. I miksoj të treja, kam lexuar në internet që bëjnë punë, inshallah bëjnë punë, nëse s'bëjnë punë, një operacion tjetër. Gjithsesi, po bëj dhe palestër, më kanë thënë që edhe me palestër rregullohet. Nëse këto të katërta nuk bëjnë punë, operacioni po na pret. dhe tjetër nuk e di për çfarë më keni pyetur. Kaq besoj. Besoj se më keni pyetur për gjë tjetër, kaq nga lindja. Pas tre ditësh kemi ardhur në shtëpi. Oh, kam edhe një vlog tjetër që kam bërë videon se si e ka pritur Macia dhe qeni bebe për herë të parë. Ka 3 muaj që ka ndodhur, po do ta postoj një nga këto ditë datë. Do postojmë dhe emrin e bebes, dihet. Nuk e di. Ndoshta e filmoj që sot, ndoshta, nuk e di, të shohim. Dhe kështu, nëse kam lënë një pyetje tjetër pa u përgjigjur, me siguri që do i përgjigjem në Instagram, kështu që mos harroni që të më ndiqni dhe aty. Dhe në qoftë se nuk më ndiqni, s'ka problem, sepse me siguri do bëj ato highlight aty që do ta quaj diçka për lindjen, edhe do t'ju përgjigjem pyetjeve të tjera aty, sepse me siguri do e kem haruar në një gjë. Kështu që tani po iki, po bëj një dush, meqense akoma bebia nuk është çuar, dhe ju po të gjithë mos harroni që të më bëni follow në Instagram, të gjitha rrjetet e mia sociale dhe të më bëni subscribe këtu në YouTube. Ju po, paqim, shihemi në videot e tjera.